që nga vitin 1931, Selia e shenjtë botërore bektashiane u vendos në Tiranë me një vendim të posaçëm të mbretit Zog. Rënjët e urdhrit bektashian në Shqipëri datojnë që prej më shumë se 8 shekuj, kur misionari Seri Saltik erdhi në malin e Krujës dhe la gjurmë të veprës së tij në gjithë territorin e Shqipërisë dhe Ballkanit. Qeveria e mbretit Zog, duke respektuar vullnetin e klerikëve bektashi, me dekret të veçantë emëroi në mars të vitit 1930 Salin Jazi Deden, kryegjysh botëror të bektashinëve. Teqeja dhe njëkohësisht selia botërore në Tiranë u rihap në 22 mars të vitit 1991 me rastin e Nevruzit. Kryegjyshata botërore vepron si bashkësi fetare e organizuar, jo politike dhe jo shtetërore. Me historinë e saj të hershme dhe të sotme, Kryegjyshata botërore bektashiane është një nga 4 komunitetet tradicionale fetare në Shqipëri. Profetike është porosia e themeluesit të tarikatit Haxhi Bektash Veli. Biri im, prej teje kërkoj që ti të ndjekësh këshillat e mia, jeto me drejtësi dhe sipas ligjit, sillu mirë me popullsinë. Bektashizmi është ajo vijë vetmitare mistike e cila mërgon ndjekësit nga të gjitha shijet e kësaj bote dhe pajis me dashurinë e Zotit.